Pas 15 vitesh, pa gjurmë rilidh kontaktet me dy shok të ngushtë të ushtrisë. Kjo miqësi që nisi në vitin 1987, për Nikolin Shytin nga kopliku i malësisë së madhe, dhe Dursakun e Qeren Popa, të cilët u njohën kur kryenin shërbimin e detyrueshëm ushtarak në qytetin bregdetar, i rezistoi kohës. Pa gjurmë realizon këtë takim në distancë me kërkesë të Nikolinit, i cili nga Michigani i Amerikës kërkoi në program shokun e tij Qeremin, me të cilin shkëputi kontaktet në vitin 1995. Takimin me shokun e quan ditën më të rëndësishme, një ndër ditët më të rëndësishme. Po, thaq. Dhe ajo ditë është sot. Është sot dhe ky moment që ne po flasim bashk, pasi stafi i emisionit Pa Gjurmë ka arritur të lidhet me mikun, vllajin tuaj, e Qerem Popen. Shumë faleminderit dhe ju përshëndes. Shumë faleminderit. Ai nuk jeton në Shqipëri. E disha që vetëm Zoti mund bëjnë mrekulli edhe ju. Atë e disha. Biseda ngjalli emocionet e jashtëzakonshme, teksa nga Bologna, Italis, e Qeremi mësoi se nga kush e kishte marrë këtë ftesë. Por as Nikolini nga Michigani nuk ishte në dieni se sot do të ishte dita që ai do të dëgjonte për herë të parë pas 15 vitesh zërin e mikut të tij. Çdo gjë mund pritsa, po këtë kërkesën tatë, nuk e imaginosha, nuk e pritsa. Por gjithmonë, kam pas në mendime, domthonë gjithmonë që me Silvan domthonë kemi kujtuar disa herë, duke menduar që do vi një kohë dhe të shohim që mos takohemi, mos gjenemi me njëri tjetrin dhe kjo ditë erdhi. Kam menuar gjithmonë se shpresa vdes e fundit. Dhe shpresa për mu të këmë ty ka dhe në përmjet Tiranës dhe përmjet televizorit Report TV. Në kohën më të vështirë që a këni pa ju, komplet me familje, vlazën, motra, mama, familja e gruaz, Berti, Driti Bosh, Shpirti, që kam njofë dhe kena pijen e me pasa herë, e komplet gjithë. Që atë da që të bëjë, komplet gjithë se gjikonit, kja vjetë, ja pa tje, nuk da du dalë borgjit. Për mua, sa kënë kohë, më shtirë jetë sem, në atë kohë kënë. Njëri i veçantë, domthonjë njëri i fjalës edhe i besës. Një rrëfim i ngrohtë që tregon se sa rëndësi ka patur kjo misi e sinqertë. Report Televizion ndiqet anëkënd dhe kjo bëri që Nikolini t'i drejtoi emisionit Pa Gjurmë për të gjetur shokun e ngushtë. Një dëshirë realizuar nga programi këtë të premte, shoqëruar edhe me një batut që Nikolini i bëri kolegës Odeta Dume. A di çam tha vajza, thuj tha sa jo des, mos me folë që mu prezdu kusha se ta shë njës, gjithë kusht ta një Odetën, Odetën e Salibërish në njës gjithë kusht. Jo, jo. Në pjesën e dytë Pa Gjurmë risolli historinë e ambrës, vajza që në vitin 2019 kërkonte babain e saj. Gazetarët pas 15 vitesh gjetën Ilir Gjokun, i cili kishte shkëputur çdo kontakt me gruan dhe tre fëmijët në Shqipëri që në vitin 2004. Një histori e dhimbshme kur vajza mësoi se babai ishte rimartuar dhe kishte nisur një jetë tjetër në shtetin grek. Çfarë ndodhi? Ndodhen shumë gjëra. Ndoshta do kisha dashur që historia të kishte një fund super të lumtur. Nuk ndodhi diçka e tillë. Unë numrin e mora. Absolutisht, në ato kohë fluturoja mbi rej dhe nuk më mori fare ai në telefon, pra zoti Ilir, që jam e detyruar, apo ndoshta e ka bërë veten t'i drejtohem në këtë mënyrë sot. Isha unë ajo që e telefonova. Ai nuk ishte, do më thënë, nuk u tregua si baba im. Nuk më nejti afër, edhe pse erdhje, kemi taku, e kemi puth, nuk më ka dhënë asnjë sqarim, sepse më ka mohuar për 15 vite. Diku e dinim, pastaj normal dhe pas emisioni që u bë e ditur që ishte i martuar dhe kishte fëmijë dhe kjo vriste më tepër, pse kur ti puthat fëmijë, nuk minimumi nuk telefonon këto tjerë që ke këtej. Më ka telefonuar përpara 5 apo 6 muajsh për herë të fundit, edhe i kam thënë vetëm kaq. Kur nuk je i Zoti të më zbukurosh jetën, të lutem mos ma prish. Nuk kam pse ta bllokoj as në Messenger as në WhatsApp. Por unë kam vendosë të mos flasë më me të. Dhe ta dëgjoj këtu. Ndodhe dhe kështu, që pas gjetjes familjarët vendosin të mos i vazhdojnë më kontaktet me njerëzit e tyre të dashur. Pa Gjurmë vjen çdo ditë në ekranin e Report TV, ora 15, deri në orën 16:30 me histori reale, që denoncohen çdo ditë në redaksin e Report TV.